Me emër të Zotit fillojmë vetëm prej ti ndihmë, falje, udhëzim kërkojmë për shëndetjet, lëvdatat, Muhammedit, alayhi salatu wassalam, ja dërgojmë. Po takohemi kështu në emisionin e radhës dhe ky emision vjen pas atij emisioni në të cilin trajtuam se çfarë bëri Zoti yt për ty. Dhe e kuptuam aty që Allahu i madhreshëm krijuesi dhe furnizuesi i gjithësisë i çdo gjëje, po dhe i njerëzit ka bërë shumë për njerëzin. Madje është dhuruesi më i madh dhe nuk ka dikush që mund të dhuroj as sa grimca që ai ka dhuruar. Andaj këtu do të ndërlidhemi ne dhe të nxjerrim pyetjen e cila po thoj se vetvetiu shtrohet këtu se çfarë të bëj unë për Zotin tim. Përderisa Zoti im paska bërë shumë për mua, çfarë duhet të bëj unë për të? Kjo është shumë normale dhe është në sajet të asaj që të falenderohet e mira dhe çdo njeri i cili ka humanizëm dhe çdo njeri i cili ka vlera dhe karakter të formum njerëzor, normal që nuk lën të mirë pa e falenderuar. Dhe kur e kuptojmë që Zoti kaq shumë ka bërë për njeriu, se ai gjithçka krijoi për të, sidomos gjërat të cilat i krijoi në tokë, i krijoi për njeriu. Andaj njeriu nuk i mbetet tjetër vetëm se të kërkoj mënyrën se si ta falenderoj Zotin. Si ta falenderoj, si ti thot Zotit, këtë dhuruesi kaq të madh, falënderit, të falem deri ty o Zot që i ke bërë gjitha këto për mua. Mirë, këtë metodë dhe këtë mënyrë normal që Allahu i plotfuqishëm e mori përsipër që më na tregu. Do të thot edhe i bëri të gjitha këto për ne, mirë po edhe na tregoi formën se si ta falenderojmë. Nga se kjo është edhe logjikshme, sepse edhe te njeriu kur dikush na bën ndonjë të mirë, është mirë dhe kërkohet që të falenderojmë në mënyrën të cilën ai e don ose mënyrën të cilën me të cilën e gëzojmë atë ose njihet mirë. Normal që Allah i lartësuar për të mos i lënë njerëzve që ata të lodhen, edhe të lumtojnë, të kërkojnë metoda e metoda se qysh me falendruate, atëherë Allahu fuqiplot zbriti rregulla dhe zbriti norma përmes të cilave na mësoi se si ta falendrojmë atë. Prandaj këto norma Allahu i plot fuqishëm i zbriti përmes pejgamberëve. Pra për të na i treguar neve këtë, për të na treguar mënyrën e falënderimit, se si duhet të sillemi me Zotin, dhuruesin kaq të madh. Të gjitha këtyre dhuntive dhe gjitha këtyre të mirave dërgoi pejgamber të një pasnjëshëm. Do thotë e mobilizoi tërë tokën, po e mobilizoi edhe qiellin, sepse këtyre pejgamberve shpalljen dhe lajmet e Zotit u asillnin me laçët, të cilat janë banorët e qiellit. E kështu që e mobilizoi tërë qiellin, i mobilizoi banorët e qiellit, po dhe banorët e tokës për t'i zgjedhur Allahu i lartësuar të dërguarit e tij njerëzit më të mirë, më të besueshëm, të cilët do t'i ngarkonte pastaj me mënyrën të cilën Allahu i kërkon njerëzit ta bëjnë jetën, të jetojnë në tokë, ta falenderojnë Zotin e tyre, ta njohin Zotin e tyre dhe të shkurt do të thotë ta bëjnë jetën sipas stilit të cilin ai do t'i informojë. Pra, gjithë ky mobilizim kaq i madh që Allahu i lartësuar të dërgoj pejgamber të dërguar një pas një dhe këtyre pejgamberve t'ju jap edhe libra që vetëm t'ua mësoj mënyrën e jetesës në tokë, mirë po t'ua mësoj mënyrën e falënderimit. Sepse krye vepra e njeriut, vepra më madhështore, vepra më e mirë e njeriut, e cila tregon më të vërtet një karakter shumë të lartë të tij është kur e njeh dhurusin e madh, kur e njeh Zotin e plotfuqishëm i cili i dha gjithçka njeriut. Kur e njeh dhe e falenderon, normal që kjo tregon se ai njeri është i përmosave të larta, është i ndërtuar shumë mirë nga karakteri dhe nga personaliteti që bart. E prat Allahu i lartësuar dërgoi pejgamber, dërgoi edhe libra, u zbriti edhe libra, po her pas here dërgoi edhe shenja që njerëzve tua mësoj mënyrën se si ta falenderojnë Zotin e tyre. Pastaj të ndëruar shikues. Të gjitha ato të cilat i kërkoi Zoti prej nesh, sepse është normale që një dhurues kaq i madh i cili na dha çdo gjë që kemi dhe pa ndihmën e tij, pa fuqinë e tij dhe pa vullnetin e tij nuk ka mundësi njeriu as të marr frymën e cila është jetike për jetën e tij. Normal që
me plot të drejt ky dhuruës, pra Allahu fuqiplot kërkon nga njeriu falënderim, po jo kompenzim për gjithë ato që na dha, sepse njeriu është i pafuqishëm që ti kompenzoj. Sepse gëzon shumë e shumë dhunti dhe begati të mëdha të cilat nuk ka mundësi edhe të jetonte me miliona vite, nuk ka mundësi ti kompenzoj. Edhe nesër ti thot Zotit të ti sepse ti më ke dhënë këtë të mirë dhe këtë të mirë më ke bën njeriu, më ke dhënë gjitha, ja edhe unë kam punuar për ty, kam të kam falendëruar dhe ta kam kompenzuar. S'ka mundësi kompenzimi. Atëherë Allahu fuqiplot në mënyrë mirënjohje dhe respekti ndaj dhuruesit, domandaj Allahut fuqiplot në këtë rast, kërkoi vetëm falendërim. Dhe normal që i kërkoi disa gjëra prej neve. I kërkoi disa gjëra në formë të prerë, në formë obligative që ne në terminologjinë fetare i quajmë farze ose obligime. Dhe i ndaloi disa gjëra për ne. Këto gjëra janë të pakta dhe normal që e kanë edhe urtësinë sepse i ndaloi Zoti i Madhërisht. Pra kur Allahu fuqiplot krijoi gjithçka për ne dhe çdo të mirë e lejoi për ne dhe e krijoi për ne, është lehtë të ta kuptojmë dhe ta kapim se disa gjëra që janë të dëmshme për njeriu, të cilat njeriu nuk duhet t'i konsumojë, duhet t'i jetë larg tyre, mirë po ato e kryjnë një funksion tjetër në një dimension tjetër të jetës së njeriu. Andaj dhe Allahu fuqiplot kërkoj me plot të drejt urdhra prej neve, urdhëroi prej neve që t'i bëjmë disa vejpra, disa obligime t'i kryhem, por edhe të ndalohemi nga disa gjëra. Mirë, fillimisht, këto që i kërkoj Zoti i Madhërisht, a ka dobi në to? Për ne është fjala, apo ka dëm? Do të thotë Allahu i ndaloj disa gjëra, si kurse ndaloj alkoolin, ndaloj shpifjen, ndaloj gënjeshtren, ndaloj gjërat të cilat nuk janë të shumë të mirë, po ja që i ndaloj. Por edhe ju urdhëroj disa gjëra, sikur se urdhëroj që një besimtari të falë namaz, pastaj të agjëroj muajin e Ramazanit, të shkoj në haxhallah kaq që ka mundësi, kështu më radh. Mirë, gjitha këto, ai kërkoj Allahu prej neve, qoftë për t'i bërë, qoftë për t'u larguar prej disa tjerave, ai kërkoj prej neve për të na dëmtuar apo për të na lehtësuar jetën. Dhe nëse e ndërlidhim këtë me atë që e përmendu më herët se Allahu gjithçka krijoi për njeriu, atëherë del që nuk ka mundësi Allahu i plotfuqishëm, i cili edhe është i gjithdijshëm, që për këtë njeri të krijojë gjithçka dhe pastaj të kërkojë prej tij diçka që është në dëm të tij, ose ti ndalej diçka e cila i bën mirë atij. Kështu që vim deri te një rezultat e që është i vetëm, nuk ka rezultat tjetër, ajo është se Allahu i plotfuqishëm të gjitha këto që i kërkojë prej neve, po dhe të gjitha ndalesat që ne i komunikoj për mes shpalljes, janë të dobishme, ka dobi në to, dhe më largimi për të këshijave edhe kryja e obligimeve, ka të mira në to, ka dobi dhe nuk ka dam. Mirë, pastaj kalojmë të pyetja tjetër. Këto dobi dhe këto të mira, të kush kthehen? Sepse njeriu mundet me e boni krahasim, duke pas parasysh parametrat njerëzore, dhe me thonë që nëse unë i ndihmoj dikujt, normal që ai ka dobi për kësaj. Sepse ka nevojë për ndihmesën time, ose ja kryni punë, ose i ndihmoj diçka që s'ka mujt me e kry vetë. E tash, në këtë rast, Zoti që po kërkon prej neve, me i vepru disa vejpra të caktume, edhe mu ndalu prej disa dukurive, edhe disa vejprave të caktume. Mirë, a ka dobi Zoti prej tyne? Apo ka njeriu, apo kanë të dytë, apo s'ka, apo ka dikush tjetër? Fillimisht ne e kuptum që ka dobi. Mirë, po dobija i kthehet Zotit, apo i kthehet robit. Nëse themi, ose po e bëjmë një matematikë të thjeshtë. Nëse themi i kthehet Zotit, mirë, ne e kemi bindjen edhe duhet ta kemi këtë bindje se Allahu është i pa fillim. Mo nuk ka lindë. S'ka fillim, sikur se njeriu që ka fillimin. Që i bjen se njeriu edhe çdo krijesë tjetër e ka fillimin. A priori, na del se Allahu pas ka ekzistu kur s'ka ekzistu njeriu, edhe nuk kanë ekzistu edhe gjallësat e tjera. Mirë, e nëse Allahu pas ka pas nevojë për neve, edhe pas ka pas nevojë për veprat e tona, për shembull, thjesht për namazin ton, për sadakat tona, për lëmushat tona, për mirësjelljen ton, për moralin e mirë tonin. Nëse pas ka pas nevojë Allahu për këto, kush ja ka përmbush këtë nevojë kur ne s'kemi qenë? Ose nëse Allahu po themi se dëmtohet nëse ne bëmi të këqij. Nëse ne përgojojmë, nëse ne bëjmë padrejsi, bëjmë zullume, nëse dëmtohet Zoti. Atëherë çysh ka mundësi që Allahu më kriju diçka që
e dëmtojnë atë. Qëse nuk ka mundësi krijesa mi sjell dëm Zotit. Po edhe e kuptum gjithashtu se Allahu qenë ka i panevojshëm për gjitha krijesat e tij edhe për gjitha veprat që i bën njeriu si krijesa më e dallu, krijesa e dalluar dhe krijesa më e ngritur. E prej kësaj rezulton, do thënë kjo na çon deri te një rezultat tjetër që nuk ka rezultat tjetër, po thjesht ajo është se të gjitha këto vepra, të cilat i ka kërkuar Allahu prej neve, po dhe disa të tjera që i ka ndalu, dobija e tyre kthehet te njeriu. Pikërisht te njeriu. Sepse kjo përputhet edhe me urtësinë e krijimit të gjithësisë, edhe gjërave, gjallësave, krijesave të cilat i krijoi Allahu për njeriu. Sepse Allahu kur krijoi këto kushte për njeriu, që njeriu të më japë jetën më të mirë, atëherë është e palogjikshme, nuk ka logjik që ky Allah me ly prej njeriu diçka e cila nuk i bën dobi, edhe nuk ja lehtëson sistemin e jetës. Nuk ja lehtëson sistemin e jetës, sepse Allahu gjithçka ka krijuar me ja lehtësu sistemin e jetës njeriu. E tash qysh zbret urdhra, edhe qysh zbret ndalesa, të cilat nuk i ndihmojnë njeriu në këtë qëllim për çka është krijuar, për çka është krijuar njeriu. Ngjashëm me këtë, sikurse dikush i cili lodhët, më thonë si shembull, ose dikush lodhët me fëmijën e tij me 10 vite, duke punuar pa ndërprerje, duke u lodh, duke u munduar që fëmijës tij me i siguru gjithçka që i nevojitet, duke filluar nga ushqimi, për kujdesja për shëndetin, pastaj shkollimi, paguën shkollat më të mira, kurset të një pasnjeshme, gjitha këto i ban vetëm e vetëm për me ngrit djalin e tij. Pastaj pasi që të mrin ai kupën e gjitha këtyne, me mbyll kë dikon, me mbyll shpellën, më thon që mbaraj misionin jot, kur gjithashtu është puna jote. Mirë, pse u lodhëm pra? Pse u lodhëm gjatë gjithë këtyre viteve që me ngrit djalin ton ose fëmin ton, pastaj me mbyll gjithat të mund tina edhe tonin? S'ka logjikë. Mund do të kishte me qenë pa logjikshme. S'ka kush, s'ka njerëj logjikshëm që e kupton këtë. Edhe e kupton ursinë. Atëherë, nëse kjo është e pa logjikshme te njeriu, te Allahu është edhe më pa logjikshme. Sepse Allahu nuk i kërkon njeriu vetëm se diçka e cila ja lehtëson jetën atij, ja mundson që me e bëj jetën më të mirë, edhe më të lehtë, edhe me ai të i kalu sfidat dhe sprovat e kësaj jete më të lehtë. Pastaj, forma e obligimeve edhe adhurimeve të cilat i ka lyp Allahu prej njeriu janë të asoj natyre që fillimisht janë të pakta. Janë të pakta, domo nuk janë shumë. Ja ti përmendim, domo me shembull konkret. Nëse e morrim faljen e namazit 5 herë në ditë, që çdo namaz ka 10 minuta, 50 minuta, llogarit një orë. 23 orë tjera i mbeten njeriu që ti mbush me aktivitet edhe me punë dhe me çka do. Normal që ato punë mos me qenë të ndaluar dhe mos me qenë në dëm të tjetër kujt. Pastaj vjen koha agjerimit për ata të cilët i plotësojnë kushtet e agjerimit, domthonjë jo çdo kush e ka obligim agjerimin e Ramazanit. Pastaj Ramazani është një muaj. Po edhe ky muaj nuk është 24 orë me agjerum, mirë po është koha e caktuar. Vjen koha e zakatit, e cila adhurim kë i cili ndërlidhet vetëm me pasanekët. Domthonjë është një shtresë e caktuar ose një numër i vogël i njerëzve në shoqëri të cilët janë të obliguar me këtë obligim, e që është gjithashtu obligim simbolik për arsye se 2.5% me dhon prej zakatit, domthonë nuk është ndonjë farë ngarkese e madhe. Edhe kjo një herë në vet, jo domthonë jo çdo ditë, jo çdo muaj, një herë në vet. Pastaj nëse kalojmë te haxhi, i cili është obligim një herë në jetë për ato i cili ka mundësi. Si ka mundësi edhe që ajo bjen prej tij. Domthonë që i bjen se Allahu i plotfaqishëm, edhe pse e ka ngarkuar njeriu, edhe pse ka kërkuar prej tij vepra dhe punë të cilat ja lumturojnë jetën, i ndihmojnë atin, e forcojnë, e mojnë të fortë për me i përballu jetën edhe sfidat e jetës, prap nuk ka lyp shumë prej njeriu. Prap ja kalon kohën, shumicën absolute të kohës, ja kalon që ai me mbush vet. Ai me mbush me punët, me jetën e tij, me të afërmit, me njerëzit e kështu me radhë. Vetëm se mos me harru obligimin edhe hakun që ja ka Zoti të vet. Von kjo e para do von që ishin të pakta, që nëse i mledh gjitha këto obligime, mundesh me i numru në gishtat dorës, ma djelë mundesh me i fut në grosht. Më qash pak që janë. Edhe me jetës me to pa far problemi, pa far lodhje. Kjo e para. E dyta, dobija e gjitha këtyre i badeteve për këthehet automatikisht në jetën e njeriut, e individit, edhe në elanin e ti personal. Për atë, ata të cilët e kanë provu e din, mirë po ata që nuk e kanë provu mund të aprovojnë, që falja e namazit, me ndjenjen se jam të falë për Zotin,
kryusin tim, kryusin e gjithësis, se e kam obligim, edhe me ka obligu ai, edhe duke e falë qëtë formë, më të vërtet furnizuat me një energji të cële nuk e gjonë asë kënd tjetër. Sepse i duhet njeriu të energji për me e kalu jetën, edhe me i kalu sprovat, edhe problemet, edhe të rlashet e jetës. E Allahu fuqiplot e kalon namazin, jo për dobin e ti, dohon për dobin e vetë Allahu, mi për dobin e robit, njeriut. Sepse lodhësh, hargjohësh. Njerëzit lodhin, del për shpijes, sa del për progu të shpijes, me problemet të ndryshme, me telashe, me sfida, me të cilat të hargjohin, si kurse bateria e telefonit që hargjohet. Ka nevoj për më mbush, ku mbush? Mbushet atë ku kryusi i jynë, kryusi i këti, i kësa kryese, ka caktu se qysh më mbush. Sigur se fabrika e cila ka prodhu një mjet të caktum edhe ja ka caktu mbushësin. Prova me mbush me diqka tjetër, së mbushët. Sepse si cili e ka mbushësin e vetë. E edhe njeri ju, kërjesa njeri, Allah ja ka lo mbushësin, mu mbush në namaz. Pastaj, kur vjen koha mu mbush për mbushje vjetore, është agjerimi. Pastaj mbushja jetësore, sepse haxhin e përmendum që është njëherë në jetë obligim për ata që kanë mundësi gjithashtu, është mbushje e energjisë edhe elanit, që nëse mbushesh njëherë i mjafton tani jetë. Edhe për atë e i vrim haxhit të cilët janë kthyer prej çabës, ndoshta ka kaluar me 10 vite, domthonë mas 20 vite, ndoshta mas 30 vite, është në gjendje me ta përshkruaj haxhin, që është e ka bëu haxhllokun, sikurse e ka kryer dje për arsye se i ka mbetë ajo energji e freskët, e mbona ajo energji. E gjitha këto adhurime, edhe pse janë të pakta, Allahu i plotfuqishëm ka bëu që dobija e këtyre kryek po të kthehet te njeriu. Dhe jo vetëm kaq, mirë po dhe të deponohet edhe të rezervohet shpërblim i posaçëm për këto punë në botën tjetër. Jo vetëm kaq, mirë po dhe t'i falen gjunohet dhe mëkatet njeriut me këto punë që i banë. Sa dobi i kemi këto. Pastaj, shtoja edhe një element tjetër, e që gjitha këto obligime janë të ndërlidhura me mundësin e njeriut. Ka mundësi me i bo, i banë. Ska mundësi me i bo, i banë. Disa prej këtyre obligime bin kret, për shembull, s'ka mundësi me dhënë zakatin, se kryen hiç. S'ka mundësi me agjur Ramazanin, e shpagun. S'ka mundësi as me shpagu bien komplet. S'ka mundësi me kry haxhin, se kryen hiç. Mirë, s'ka mundësi me fal namazin në kombë, fal ul, s'ka mundësi me fal ul. Domthon, thjesht gjitha këto obligime edhe dispozita janë të ndërlidhura me mundësinë e njeriut, që i vjen se gjithçka sillet rreth dobis edhe të mirës së njeriut. Që Allah i plotfuqishëm edhe këtu tregoj interesim tepër të madh për njeriu që të mos zbres dispozita, edhe të mos zbres urdhra, edhe ligje e norma, vetëm se ato me qenë në shërbim të njeriu, që ja lehtësojnë jetën, ja mundsojnë mu furnizu me energji, edhe me derivat që me i përballu pastaj egërsiren edhe ashpërsin e jetës që besoj që të gjithë po e shohim se jeta pothuajse çdo ditë bëhet më egër, më e vrashtë dhe më ashpër, e çysh më i përballu këtu. Andaj po kthehemi te pyetja e fillimit, çfarë duhet bëj unë për Zotin? Keç ka të bësh? Keç ka të bën për Zotin? Ja pra, ato elementet kryesore, dispozitat kryesore që ka kërkuar Allahu prej njeriu, i përmendum, domthonë janë katër shtyllat e fesë, të cilat janë namazi, zekati, agjerimi dhe haxhi. Dhe normal janë disa ndalesa që duhet të ndalohemi për tyre. Këto ndalesa gjithashtu edhe këto e kanë shpjegimin e vetë. Ma nëse ndalohemi për tyre, nuk është që njeriu dëmtohet absolutisht. Ska mundësi Allahu me bo gjithçka për njerin, që me ndihmu pastaj me i thonë ndaloho prej qësaj, ama du me dëmtu. Ska mundësi. E kështu që gjitha këto ndalesa prap janë të dobishme. Sepse këto, po na thot ai që i ka kriju, që ato gjëra që janë të ndaluar, po e ka kriju dhe krijesa njëri. E tash dobija e këtyre, ndalesa, nëse e ruhemi për këtyre që i përmendëm, disa për tyre që janë të shëmtume për gojimi, vjedhja, alkoholi, drogat, këto më radhë, nëse ndaluemi për tyre, normal ka dobi. Dobija thamë që nuk i kthehet Zotit, sepse Allah nuk ka nevoj për krijesa njëri, por krijesa njëri edhe gjithçka tjetër ka nevoj për Zotin, sepse gjithçka është krijesë dhe krijuesi është i vetëm Zoti që i plot. Andaj kjo dobi i kthehet njeriut. Kështu që shkurt e këpot, Allahu gjithçka që ka zbrit në ligjet e tij hynore, në fjalën e tij, e cila është e interpretuar përmes Kur'anit, gjithçka e ka bërë për të mirën e njeriut. Qofshin ndalesat, qofshin urdhëresat. Dhe të mos amendemi as pak se çdo që ka kërkuar Zoti prej meje, ku është dobija, a mban dobi, a është e mirë për mua, ose çdo që e ka ndaluar Zoti, është për mua s'ka diçka të mirë. Ja.
s'ka mundësi për arsye se Zoti është kujdesur për neve më shumë se na për veten tonë. Andaj ti bojmë, ta bojmë këtë për Zotin tonë. Ta falenderojmë Zotin në mënyrën të cilën ai kërkoi prej neve, e mënyra e Zotit të cilën e solli përmes pejgamberëve, e solli përmes librave të shpallur është që ti kryjmë urdhrat e Zotit sipas mundësisë dhe të largohemi nga dalesat e tij. Me kaq po e përfundojmë këtë emision dhe ju njoftojmë që emisioni i katërt ose në çdo të katërtin emision ose emisioni i fundit i çdo muaji do t'i trajtojmë në të pyetjet, sugjerimet, problematikat të cilat na i dërgoni qoftë në privat, qoftë në faqen e TV Festinës. Kalofshit bukur.